la unë jam Vera dhe mirë se vini në një tjetër video time. E para njërë duat të falenderoj shumë për të gjithë ju që këthehen dhe i rishikoni videot e mia dhe duat të falenderoj me zemër dhe për të gjithë juve që jeni të rinj, ju lutem bëni një subscribe në mënyrë që kështu të rrisim shumë edhe bashkësin tonë. Si që shikoni, sot nga titulli, do bëjmë një video pak sa më ndryshe. Mirë po, unë e kam shumë qef kur shikoj në video se çfarë marrin njerëzit nga pushimet e tyre. Edhe duke qenë se unë kësaj radhe mora jo pak, po mora shumë gjëra, atëherë mendova që të bëj një video të veçantë ku ju tregoj të gjithë gjërat që mora dhe në vendet që unë i mora. Shqiptarët janë bërë të famshëm për gjithë gjërat që marrin në aeroport. Kemi parë speca, kove të fundit pash një foto që kishte marrë një shalqi me vete, nuk e besoj se ishte në Shqipëri, ishte pak e çuditshme. Plus që në Shqipëri nuk janë aq të vogla ato gjërat që fut ato basketat, le të themi, që fut për te security, janë më të mëdha, nuk janë aq të vogla sa si të shalqiri, kështu që mendoj që është thjesht manipulim. Megjithatë, kemi parë që marrin speca me shumicë dhe shumë gjëra tjera dhe nuk ju vë faj sepse ashtu siç shijojnë gjërat në Shqipëri, nuk shijojnë në asnjë vend tjetër. Sa herë që shkojnë në Shqipëri, mundohemi të marrim gjërat që mua më pëlqejnë më shumë. E, ata që më ndjekin në Instagram, e kam parë një foto që kam postuar në fund ditën e fundit pushimeve, ku unë tregoja se si paketoja dhe shpaketoja vaj në ulirin, e shpaketoja nga shishet nga ato bidonat e mdhenj që e morëm, edhe paketova në shishe normale, në bidona normale. Unë këtu kam zirë vetëm një shishe, një bidon, pakure, si e quani. Kemi marrë në total diku tek 17 litra vaj ulliri. Neve kësaj radhe kishim 3 valigje. Nëse dhe hetë tjera 3 valigje kemi pasur, po më mirë të dish se sa të kesh. Edhe duke qënë se kishim 3 valigje kësaj radhe, menduam që unë që ta mbushtim të 3 valigjet plot dhe t'i bënim funksionale. Edhe nga shkuam në Shqipëri, por edhe nga u kthyem sepse herë të tjera shkoj me shumë valigje dhe vi më me pak se i paketoj me njëra tjetër në shu që të mos më zën vend. Vaj ulliri, 17 litra. Më del e më tepron besoj për këtë vit, kështu që jemi okay. Vaj ullirit neve ne kam shpjeguar që e marrim tek një shoku i Marios. Vaj ullirit, ky këtu që un kam, krahasuar me çdo lloj vaj ulliri që juve mund të bleni të gatshëm, ose më sakt që nuk e blini tek njerëz që juve njihni, ka shije tjetër. E ndjen ullirin, për mua është më i miri. Unë për aq vite sa kam këtu në Angli, gjithmonë marr vaj ullirin nga Shqipëria. Asnjëherë s'kam marr kaq shumë sa tani. Herë tjera kam marr nga 2 shishe, nga 3 shishe, ja 4 shishe maksimumi. Dhe herë në fundit bleva vaj ullirin në Angli. 2 shishe të ndryshme nga 1 kile se cili, përveç se bën një dynja me lek, që nuk ka asnjë lloj problemi, se fundi e fundit do e blesh edhe në Shqipëri, nuk kishte fare atë shijen që ka vaj ullirit. I vinte hera vaj ulliri, por jo si ky që kam unë këtu. Kështu që, po, sa këtë vit bëm nami dhe morëm 17 litra vaj ulliri, dhe këto janë fajtore që na zonë një vënd shumë të madhë në valigje. A ka familje shqiptari para ki? No. Asne nuk mund të rinim do të pama raki. Rakin e bën mama ime, që që mami shumë faleminderi, të kam zemër, të kam shpirtu edhe babin, edhe shumë faleminderi, sepse të dy bashk punojnë fort për të nxjerë Verë dhe Raki. Mami me babin blejnë rrushin, bëjnë të gjitha ato gjërat që bëjnë, edhe na nxjerrin në fund vitit Verë dhe Raki. Vjet pata fatin që të më sillte mami nga Shqipëria për Krishtlindje Verë, që ishte fantastike dhe pjesë më të madhe le të themi e piva unë, sepse ishte në shijet e mia, ishte nga ato verat e ëmbla, të buta, shumë e mirë. Dhe normalisht për Rakin e morëm me vete si vjet. Nuk morëm shumë, morëm aq sa që ishte mundësia, sepse normalisht mamë e babi nuk është se kanë vreshta, jetojnë në Tiranë, e me atë çiko borë që kanë, patu mundësi që si çdo vit tjetër që porosisin rrushin, e marrin, i bëjnë të gjitha ato marifetet që duhen bërë, për të pasur mundësinë që neve të marrim pak alkol të pastër, siç thot mami,
edhe të bërë vetë në shtëpi, të bërë pahile, sepse çka nuk kemi dëgjuar kohë të fundit. Kështu që unë të falenderoj shumë mami për gjithë mundimin që bën për neve, edhe që ndoshta neve na duket hajt më një shishe, dy shishe raki, mirë po në fakt është gjithaj mundim që është derdhur për një kohë shumë të gjatë, edhe stres që edhe vera dhe rakia të dalin ashtu siç duhet. Gjithashtu, mamin si një koqire të vërtet që e kam, blen gjithmonë qumësht të freskët, edhe e zien, një me rajkën, mundohet të bëj gjalp, edhe më ka dhënë dhe mua gjalp. Unë kam vënë tek ky kontenjeri i qelqit, sepse doja që të ruheshe më mirë, e hoqa nga ato kupat që ma kishte dhënë mami dhe e futa tek ky kontenjeri i qelqit, sepse kupat ishin krisur çik edhe nga udhtimi. Tani, unë e di që juve që jeni në Angli do më thoni që gjalpi është, mund të marrësh këtë, që është pure butter ghee, që është i njëjtë me gjalpin. Nuk është i njëjtë, nuk është i njëjtë. Ashtu mendova dhe unë, dhe i thash edhe mamit jo, thash nuk dua, thash se kam gjetur gjalp atje shumë mirë. Ideja është që neve vuajmë për të gjetur diçka. Nuk është se nuk është se nuk ka, ka, po puna është që hajde ta gjesh, edhe kur e gjena është ashtu siç e duam ne apo jo. Kështu që më besoni, ky këtu nuk është as pak i njëjtë me këtë këtu. Dhe kam gjithë këtë, siç e shikoni, është gjithë ky gjalp, është aromë. Gjalpi është, nuk ditja o them, është kom... Edhe ky është shumë i mirë, mirë po nuk ka të krahasuar me këtë që vëmë mamim në shtëpi. Absolutisht e thash, shi duhet shumë kohë, sepse porosit qumshin, një vjetë qumshin në shtëpi, e zjeni me rajkën, i bën këtë, i bën atë 100 gjëra për të bërë këtë dhe si përfundim e heq nga shtëpia saj dhe na jep neve, kështu që jes mami shumë faleminderit, të kam në zemër. Shumë faleminderit babit edhe kaq. Tani, qa themi, ka gjë më të mirë se sa të marrësh gjëra nga mami, nuk ka. Përveç se i bëjmë dhe listën kur shkojmë duat hak tak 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 tak. I bëjmë edhe listën se çfarë duam marrë me vetë. Unë gjithmonë marr Rachel Fiku, e shikoni ka ikur ky shkreti. Mua mami më dha dy vazo, mirë po fatkeqësisht njëra vazo më fye, edhe o ishte fajim që nuk e kisha mbështjellë mirë, ose ishte faji i atyre që i kam përplasur valixhet nga të gjitha anët. Unë jam munduar t'i mbështjell mirë, po nuk është gjithmonë dorën time. Fatkeqësisht njëri nuk e hangra dot, sepse iku, mirë po këtë, neve kemi 2 javë sot, bëjmë 2 javë që jemi në Shqipëri, në Angli, edhe është ngrën kaq. Unë Rachelin e Fikut e adhuroj, është jashtë masë shumë i mirë, kam gjetur Rachel Fiku këtu, mi po është Rachel Fiku i egër, vjen që ditëshëm në shije, nuk është si Rachel Fiku të mami tim. Gjithashtu mami më bënde Rachel Kumbule, që është fantastike dhe Rachel i Kumbules, por si doj që tjetë për këtë të Fikut më merë më shumë mali, sepse atë të Kumbules edhe mund ta ndryshosh që këshie me një nga këto gjërat blueberry, nga këto gjërat që marim ne, por kjo është fantastik edhe yes. Shumë falim derit mami. Një gjithë tjetër që mami im ma sugjeron prej vitesh të marrë nga Shqipëria, është uthullmolle. Edhe unë i them, po jo, më mami se uthullmolle kemi e tjere tjere. Dhe ishte ajo uthullmolle organike që ishte with the mother në gjithë shka e tiju, është dikut e 5 pound ajo gjysë litroshi, ndërkoj që me këtë këtu, nuk ka asë dhe një loj krasimi. Këtë e prodhon letemi një person që e njëhën babi im, edhe Mario e piu. Është komplet shije tjetër. Është komplet diçka tjetër, nuk ka ata aciditetin që ta përsh këshu apo në një gjë. është fantastike. Babi e një personalisht të tipin që i bën uthullën e mollës, e bën në mënyrë artizanale dhe është shumë i mirë. Dhe tani që unë po e shikoj, thot ambalazhuar, thot nga shkëlqim allgjata. Nuk e di nëse ka të bëjë ndoshta me ato allgjatën, po ka mundësi përderisa e përdor, pse jo. Kështu që ja super vlen. Këto ishin gjithë gjërat që më solli mami, që më dha mami dhe dua ta falenderoj me zemër dhe me shpirt për çdo mundim që ka bërë. Kalojmë tek gjërat që unë bleva në përvëndet ndryshme. Atër, duke qënë se i kam zirë këtu për jashtë, po filloj me gjërat që bleva në përmet, se
sepse janë disa bulmetra, dhe duhet t'i fusë me njën frigorifer, sepse s'do t'i lëktu, ok? Dhe fillojmë me kryesoren, Raki Manaferre. Ata e kishin me etiketë, tjere, tjere, më është hequr rrugës, këshu që po, morëm këtë shishen me Raki Manaferre. Gjithashtu, dilë të një gjagji, dhe shisa t'u afër hotel për metin, gjatë gjithë kohës, çaj të freskët, dhe mori Mario dy tufa. Tani, unë pendova pëse s'more më shumë. Unë pendova pëse s'more më shumë. Mirë po, nuk ka asnjë lloj problemi. Tek bagjo me shini, nëse e keni parë, nëse e keni dëgjuar, nëse e keni parë nga Alma Çupi, etj, etj, morën djath. Djath kaçkaval, i cili është në këto qeset që të thithura, suction, që nuk në këto qeset, unë kam marrë dy copa të tilla, dhe ishin diku tek 1 kg. Dhe djath të bardh dhije, që është po ka kontenjerin e vetë. E di, kemi djath të në Angli, e di, është shumë i mirë dhe këtu, bla bla bla. E di, nuk e vënë diskutim. Mua më shion cik më ndryshe. Dhe mos për shumë, po më thosht e vla, jo, mos e merë këtë, që është kjo djath ka çkaval, ke më të mirë këtu, ke më të mirë atje. Unë dua këtë, dua të shijoj këtë. Unë kur ble djathin ka çkaval në Shqipërim, ka një shije ndryshe, më vla, nuk e di. Ishim një dy ditë në plazhe dhe Mario bleu ca copëza të vogla djathi ka çkaval. Po e haja kshu ka një shije ndryshe, më shijon më shumë, ça të them. A një këshill nëse merrni edhe ju, se unë doja ta merrja bashkë me lëngun e vet. Kuti nuk e hapa fare, se tani është e hapur normalisht, e mbështolla në dy qese plastike. Një qese normale e lidha, pastaj një qese tjetër dhe pastaj me rroba që të mos nëse përplasesh të ishte si tipa amortizatorit që bende diçka e tillë. Edhe qelloi që lëngu ishte derdhur paksa, po kishte ngelur në qese dhe nuk të kishte ndotur të gjithë valixhen e tjerë e tjerë. Kështu që në rast se merrni me vete, edhe pse mund të jetë shumë mirë i mbyllur, mbështillni me qese 2-3 herë që ti shpëtoni le të themi kësaj gjëje. Kështu që iku dhe kjo. Si mund të jesh ti në përmet, mos marrësh gliko, neve morëm një gliko ari, një gliko kumbulle. Na pëlqeu shumë glikoja arës kur e provuam në përmet. Morëm një kavanos vogël, e hangrëm, na pëlqeu shumë edhe kështu morëm edhe një tjetër të voçkël, arë dhe një kumbulle. Duke qenë se Bianca këtë vit nuk ka ndonjur shumë mirë me shëndet, edhe ju e dini, e kam pasur smur gjdo muaj me antibiotik, atërë mendova që të shkoj të bëj një vizit pak më të theluar, pak më të kujdesshme tek një orëllë, për të parë veshët, hundën dhe gjdo gjë tjetër dhe për të parë, sepse Bianca merë ka i shpesh infekcion. Tani, fjallët ishin që lanë fëmija. Ajo gruaja doktoresha bëri një vizit të detajuar, e bëra unë në një nga këto privatët që ka pas shkuar më përpara edhe motra ime me fëmijën e saj kur jetonte në Shqipëri, edhe i beson e gjithë familja aty në spitali, le të themi. Kështu që doktoresha ishte shumë e sjellshme, vizita kushtoi diku tek 15.000 lekë, kështu që nuk është se ishte shumë për mendimin tim, edhe morëm një feedback apo një përshkrim më të detajuar se çfarë mund të ndodhë me fëmijët, pse ndodh kjo etj etj. Unë kisha lexuar, mirë po është ndryshe kur ta thot një mjek edhe ta shpjegon më me detaje. Dhe fatmirësisht po, mi shpjegoi të gjitha me detaje, kështu që yes. Dhe unë e pyeta, mirë po në momentin që vajza ime është kaq e bllokuar, çfarë mund të bëj për ta liruar? Dhe përveç asaj që unë tashmë i përdor Biancës që i marr ato ujin me krip që ja hedh nga hunda etj etj, ishte që në momentin që është shumë e bllokuar të merr edhe një ilaç. Dhe i thash, lutem shumë, mund të më thuash cilin ilaç? Dhe ja. Mora tre sikto, normalisht më shpjegoi edhe se si përdoren. Kështu që një gjë tjetër që mora nga Shqipëria janë ilaçe. Është antibiotik. Fatmirësisht më dhan tre, kështu që kam dhe këtë, sepse këtu antibiotiku nuk e merr gjallë në botë, edhe nëse ti thua më jep këtë apo atë, jo, nuk ka nevojë, kalon fëmia vet. Në kohë që ti e shikon fëmijën të bllokuar dhe nuk ke burrë nëse si ta lirosh etj etj. Nëse unë mora këtë,
madha doktoresha me recetën e saj, gjitha, kështu që yes. Që në bas vizitës ishim afër medreses, afër tregut medreses. Unë në treg nuk mora asgjë, mirë po është tek rruga që janë ato dyqanet kineze, që fse keni parasysh, është një grua që shet lule, lule artificiale. Tani, unë kam marrë këto të treja atje, portokalli me verdh, këtë pinkun e fort, ndërsa këtë ja fali Biankës. Sa të mirë janë shqiptarët, sa të mirë janë shqiptarët, janë vërtet shumë të sjellshëm, edhe ngecit Biankës kjo në dorë, dhe ta këtë ta po ja fali unë ta gocës vogël. Absolutisht një kujtim fantastik edhe super e knaqur. Tani këto lule ishin super lirë, nuk i mbaj mend, më duket se me 2000 lek copa, diçka e tillë, un kam marr nga 2. Do thon juve jo lule artificiale andej e këtej. Po, këtej kanë shumë qef lulet artificiale, madje janë shumë më të shtrenjta se sa lulet origjinale. Kështu që ideja është që ti e ke këtë tufën, normalisht kjo do rregullohet, un për momentin nuk po e ashtu. Ideja ishte që të merja dy, që të puthisja kështu dhe të dukeshe një lule e plot. Plus që, ja t'ja demonstrej, unë kam këtë vazën, që si shikoni e ka grykon shumë të ngushtë, edhe për lule originale nuk bën, sepse e ka grykon shumë të ngushtë. Plus që asë nuk mund t'a pastrosh mirë, po është e tjere tjere. Kjo që në momentin që këto, si që shikoni, do hapet, sepse kjo nuk është hapur, besoj se do duket shumë bukur. Edhe unë mora këtë pink, që besoj dhe jetë më i lezetshëm nga pranvera, po edhe vera, nuk e di si që shtek, po edhe këtë që prap më pëlqen shumë, që jep një shkëlqim shumë të madhë shpis, më besoni që janë ndryshon komplet atë pamjen shpis. Edhe kjo është fantastike, edhe këtë do mundohem që ta vë, po i hejsh që ta një, do mundohem që ta vë në një moment të caktuar. Unë doja diçka vjesht, jo, i përshtatet qik, po jo tamam. Gjithsesi për vjesht, kam ato që janë se tip, që i nga marrë të këtemu, një që alafi nuk blejmë të këtemu, nuk blejmë, sepse kam dëgjuar që ka disa scams, që ka disa që të vjedhin kartën bankare, ta shpërndajnë në tjerë, të tjerë, tjerë, këshu që kam hequr dorë. Nga lullet bleva këtë edhe këtë, këtë si që u thash ma dhanë falas, për ndoshtë e një vazo të voçkël, diçka të lezeqme, do të mendoj ku të qoj, edhe yes. Edhe vjetë morëm një dy makina shumë të lezeqme për Bianca, edhe luajti me to, edhe u kënaq, me po kur erdhëm këtej, njëra në humbi në Varshavë, sepse e kisha me vete në avion, që ta hutoja, dhe tek ndalesa që bëm në Varshavë tek hoteli që ndonjë matë natë, ne e haruam, kështu i që iku, dhe kësera dhe shkuam tek Jumbo për të marë sërish në njëjtën makinë. Unë të njëjtën makina nuk i pash, mirë po pash disa lodra, që ishin këto akullore, se pa për shaka, duke njëra shumë që sharake, po më kam shumë dëshirë t'ja u dregoj se ca morëm, dhe janë këto kaushat dhe Bianca bën gjesme si kur bën akullore me këto, zakonisht përdorën për rërën, por gjithësi Bianca i përdor këtej, plus që edhe unë kam rër këtu që mund të luaj për fëmi, edhe mund të mbushik shumë akullore dhe të na japin në një kaush më akullore. Këto ama, luaj ti në avion, nuk najsh, dhe ndë një godxha mirë këse rade. Dhe përveç kësaj gjëje të gjambë, morëm edhe këta. Më sakti ngeci Biankës në dorë dhe s'kishim qa bëndim, nuk është se e morëm ne, por e ka parë, se ka parë dy herë mbas i ka ardhur. Kaj që ishin nga Jumbo, në Jumbo nuk blej më, sepse për mendimin tim nuk më pëlqen cilësia e Jumbos, por nuk jam askush që të them është i mirë, është i keqë, thjesht nuk më pëlqen edhe pikë. A ka njëri në Shqipëri që i ka tentuar një pikë një euroshit, një pikë 3 euroshit, sa i kanë ata? Gjithsesi gjërat ishin 1600, 1300, sa të ka rënë euro. Unë atje shkova pash disa pjata shumë të lezetshme. Pjata, do thonë juve s'ke pjata në Angli. Kam plot në Angli. Po di gjëmë se këto të Shqipëris vinë më të mira. Që që e fillojmë njerë nga budaliqe që i mora Biankës. Këtë sustën.
sepse po zihesh me gocën e motrës për këtë. Ja. Këtë majmunin. Që edhe me këtë po zihesh me gocën e motrës për këtë. Është lunch box, vë një sanduiç, një gjë. Do të thëjë ja përdora shumë un kurer dhe e futa ca çibuk, ca djath bebe, ca gjëra. Edhe Bianca si pëlqen ky sa herë shikon. Bianca nuk e di, ka shumë qejf majmunët. Edhe shumë i lezetshëm. Edhe 1600 lekë, të zgjasi sa të zgjasi. A, plus që ishte BPA free, ose të pak në këshu thueshe. Këtër që mora për Biancën, sidomos atër dite që shkuam se po u lërinte nga të qarët, janë dy si këta, se po e hodha unë do bijin këtë pasaj, janë tip puzzle druri, që i heq edhe i vë. Unë po ja vë këshu të bëra që juve ta keni edhe i den, edhe ishin shumë të lezetshme, edhe nga 1600 lek besoj se ishin në çmim okay, plus që edhe fëmia zhvillohet. Mora elefantin edhe këtë bretkosën, edhe me këto Bianca ka luajtur goxha, edhe i pëlqejnë, kështu që për 1600 lek pse jo. Një gjë tjetër, upsi. Që mora, tani erdhi rada e pjatave. Se pjatët i palose, dhe pastaj si përfundimin nga vënë të kjo kutia, për momentin deri sa të sistemojmë në qik me shpinë nuk dali që këtu, se kam frikë se të tyhen. Tani, nuk kam marrë shumë, kam marrë dy pjatët të tila, mua më pëlqeu shumë kjo portokalia, dhe po mendoja që janë dy kupa, le të themi. Momentin që ti vë një salat këtu, për shumë një salat në bugur, e tjere tjere, ai kombinimi ngjyrave do dali shumë i lezetshëm, dhe mora një si kjo, portokalli, do më dhënë dy si kjo portokallia, më falni, të nxirë të verdhën, të verdhën, yes, edhe këtë të verdhën këshu, që është fantastike, besoj se pjatat ja super vlejnë, sepse janë të veçanta, dhe unë nuk po them që vetë meni një set pjata është gjithin atje, po për shumë dhja këto që mora në veçanta, këto kupat, janë super të lezeqme, tani ti vënë këto pjatat në vënë, sepse nuk duat që ti thujej, edhe dhe ti të regoj kruje. Nga ta fillojnë, nga gjyrat e Biancës? Duam, fëmijët i kemi prioritet, kështu që s'kemi që bëjmë. Bianca mori këtë, daullën, e donë të mese zbën, dhe nuk kishte burnën e në dorëtja heqër, pavarësi se Bianca ka një pak më të madhe këtu. Mirë po, atë ditë mbante daullën edhe i binte kështu, sepse ato dy shkopin që në dhanë nuk është se bënin dhe aqë punë dhe nuk ishte aqë mirë. Më pëlqeu shumë, kjo bëri diku te 6000 lekë më duket diçka e tillë. Nuk ja kam ende nëse ishte mirë apo keq për çmimin. Po ishte okay. Bianca e ka shijuar shumë edhe e përdor edhe këtej, plus që ka edhe këtë flamurin e bukur që ajo e ka shumë qef. Ose më sakt, mundohemi ne që ajo ta ketë qef, se për momentin është vetëm 3, kështu që nuk është se di shumë. Kështu që kjo ishte e Biancës. Morëm një kështu për frigoriferin. Është një këpucë, ka një magnet të voçkël, është një këpucë e voçkël, është shumë e lezetshme. Motra ime mori dy, unë mora vetëm një, sepse mendova që një më mjafton, si ishte thjesht sa për të ndënjur në frigorifer. Është super e lezetshme, super e lezetshme, dhe më pëlqen shumë se si duket edhe në te frigoriferi. Kështu që morëm edhe këtë. Tani, këto janë dy gjërat e fundit. Është kjo që është për të shtypur hudhra, piper, erza e tjere tjere. Është i bërë nga dru ulliri Safi. Më pëlqen, është shumë e bukur, është e rëndë. Këto punimet e drurit ishin qik të shtrejnëta, mirë po besoj si ja vlenin. Kështu që kjo ishte njëra, që mora unë. Dhe sharova më kryesoren. Që është kjo shporta e frutave, unë nga mbushur dhe të aheqë të një frutat që kam, në mënyrë që t'ja u tregojnë qik ta mamë se si është. Ja, kjo është, mua më pëlqenë shumë që ka një qregullësi, kishte nga këto të hapurët, kishte dhe nga to që janë këshu me si tip shporta. Tani, vlaj i me ka se ajo shporta, dhe duke qënë saj druri është pëthuaj se këtu nuk ka harkë të malë. Të limiton jashtë mase shumë në gjyre që ti bë, plus që vlaj e ka pak më të vogël, e ka sa gjysma kësaj po thuese. Mua më pëlqeu shumë, bëri 25.000 lekë, dhe në gjitha vendet këto ishe nga 30, ajo ishte 25, kështu që më pëlqeu shumë, edhe e kam larë kur erda në shtëpi,
Dhe pasaj se që shikoni, nga shkëllqimi e kam lyrë pak me vaj ulliri. Jo se kjo të mbush dore me vaj ulliri kur e lyen, kur e bën kështu, mirë po me një facolet, me pak vaj, avash, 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 sa për t'i dhënë këtë shkëllqimin e bukur. Gjëja të cilën unë e dashurova dhe e kisha menduar sa po hyra të tregu pas diçka të tillë dhe e doja, ishte një vazo. Edhe kjo është vazoja që moram, e zgjodha unë blu, kjo normalisht e dini që të gjitha këto punohen me dorë, edhe bën shumë punë. Ishin të voglat, ju them dhe çmimet, e vogla ishte diku tek 25.000 lekë dhe e madhja 30. 35, më falni. Tani, unë pash këtë, që më super pëlqeu shumë, dhe ishte një dyqan që ishte me 25. Dhe normalisht, kur tha e tha 25 këtë të madhen, dhe ishte, unë hyra në treg dhe pasaj bëre gjithë gjiron dhe në dalje të tregut, tani varet se ku hy dhe se ku del, po për mua ishte dalja, ishte një djalë që po shiste si puna këtyre. Unë atje mora këtë edhe këtë. Duke qënë se neve morën dy, mora një unë dhe një mami, na i la me super çmim vetëm nga 20.000 lekë. Ja, super vlen për mendimin tim, dhe me zi presë që të bëhet dhoma e ndënjës, ku unë mund ta vendosë, edhe besoj se është super fantastike, edhe më pëlqej jashtë masë shumë, dhe besoj se kjo ishte një ndër vlerat, një ndër gjërat më të mira që kam marrë. Këto ishin të gjitha gjërat që unë kam marrë nga Shqipëria, shpresoj t'ju kenë pëlqyer. Më komentoni poshtë cilat janë gjërat që juve merrni nga Shqipëria, kështu që ta kem vëth në vesh për vitin tjetër ku shkoj unë, sepse kur ndajmë kështu eksperiencat me njëri tjetrin, kemi mundësi që edhe t'i tregojmë se çfarë marrim, t'i japim ide njëri tjetrit, edhe absolutisht të kemi ca ide më të pastra se çfarë mund të bëjmë vitin tjetër. Kështu që unë dua t'ju falenderoj shumë që pat videon time, nëse ju ka pëlqyer bëni një like, bëni share me miqtë tuaj nëse keni dëshirë, dhe gjithashtu do ju falenderoj shumë nëse do kishit mundësi të bëni një subscribe. Edhe kaq, bashkë do shihemi në videon e radhës, ju përqafoj fort edhe shihemi.